Mirdita, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon mbi situatën epidemiologjike të COVID-19 në 24 orët e fundit në Shqipëri. Gjatë 24 orëve të fundit, janë kryer 824 testime për raste të dyshuara dhe të konfirmuara COVID-19, ku përfshihen dhe testime të kryera në laboratorët jo publik, dhe janë identifikuar në total në 24 orët e fundit 151 qytetar të prekur nga virusi SARS-CoV-2. 80 qytetar e kanë fituar betejën me virusin e rrezikshëm në 24 orët e fundit dhe lista e të shëruarve ka shkuar në nivelin e 6186 të shëruar. Shpërndarja gjeografike e rasteve ditore është me Tiranën 71 raste, 12 raste në Kavaj, 10 raste në Fier, 9 raste në Elbasan, 8 raste në Shkodër, 5 raste në Durrës, Lushnjë, 4 raste në Divjak, Fusharës, Gramsh, nga 3 raste në Berat, Librasht, Sarand, 2 raste në Kukës, Gjirokastër, 1 rast në Kruj, Korç, Has, Mallakastër, Kamës dhe Pogradec. Në spitalin infektiv dhe spitalin Shefqet Ndroqi, po trajtohen 198 pacient të konfirmuar pozitiv me COVID-19, 21 prej tyre janë në terapi intensive, 4 janë të intubuar. Gjithashtu në dy spitalet COVID janë duke marrë shërbim të specializuar dhe 8 pacientë, të cilët kanë qënë pozitiv, por aktualisht janë të negativizuar për përpasojat të smundjes, po marrin trajtim të specializuar. Me gjithë përpjekjet e mjekve, stafit mjekësor, nuk e kanë fituar betejën ndaj COVID-19 3 pacientë, një rast 75 vjeçar dhe një 76 vjeçare nga Durrësi dhe një 91 vjeçar nga Tirana. Ministria e Shëndetësisë i shpreh ngushëllimet familjarve. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju bën thirrje qytetar të respektoni masat për parandalimin e COVID-19. Një apel për mësuesit, nxënësit, prindrit të mos ulin vigjilencën në asnjë moment në zbatimin e masave ndaj SARS-CoV-2-shit. Të nderuar qytetar, ju kujtojmë edhe një herë se çdo rast i identifikuar pozitiv duhet të vetizolohet, dhe se shkelja e rregullave nga kushdo do të konsiderohet rrezik për jetën dhe shëndetin e të tjerëve. Nëse keni kontakt me një rast të konfirmuar COVID-19 apo ju janë shfaqur shenjat të ngjashme me COVID, izolohuni dhe telefononi numrin e urgjencës kombëtare 127. Ministria e Shëndetësisë ka vënë në dispozicion dhe numrin e gjelbër 0800 40 40 për mjekun e familjes dhe për këshillim psikologjik. Faleminderit.